Hoq, nëse një rrugë jam i bindur se ka fitne, pra një vajzë që jam marrëzisht i dashuruar, dhe atë rrugë e anashkaloj, dhe kaloj nga një rrugë tjetër për bëj ndeshje, a koncentrohem shehit. Më ka ndodhur ky rast, elhamdullah shpëtova, por pastaj u mendova se mos ndoshta do ta fitoja shehit llokun. Ja, mendoj që veprat që ti e ke bërë, ke ndërru rrugën për shkak të ikjes nga fitna, kjo është vepër e mirë. Dhe kjo është propozim nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që kur njeriu bie në ndikim të emocioneve të veta, sidomos të emocioneve të dashurisë, të cilave nuk mund të bëmbal disa herë njeriu, atër duhet që ti i kontaktit takimit me atë që ka dashuri apo simpati ndaj ati apo ndaj asaj. Dhe kjo që ke bërë ka qenë e vërtet. Ndeshja aksidenti është thjesht kader të Allahu Dhul-Gjelal. Nëse ndodhë aksident dhe ti nuk ke faj, normalisht ajo është fatkeqësi apo është domethënë telash dhe vështirësi që ty t'i shlyen mëkatet dhe të shpërblen Allahu për atë që të ka ndodhur. Mirë po, e arrin gradën e shehidllëkut, unë e mendoj se nuk e arrin gradën e shehidllëkut.